Mes mbeturinash, poshturës së Drinit jeton ish i dënuari politik Ndue Murçaj, nga fshati Kryklum i Lezhës. I braktisur nga familjarët, por edhe shoqëria, 66 vjeçari vuan nga disa sëmundje. Unë 3 muaj e gjysë si jetoj në Ur, i lodhen, jam dhe fjetë, s'kam kurgjohës, i batani ma kanë falë për së vapën aty. Që më falin njëzë në i këto bukë që më falin e për shpia dalë të lypë. Ndue Murçaj nuk ka përfituar dëm shpërblim për vitet e burgut edhe pse mban statusin i burgosur politik, lëshuar nga instituti i ish të përndjekurve politik. Kërkoj njim prej shtetit, me më dhënë ato paret e burgut që si më takojnë. Dhe shte vështire jetë jo se anë, të dhe kam si smukt, jam avajojtën, që që kam dur të ojtën prej operacionit që jam bo operacionit. Në dokumentin zyrtar të Ministrisë së Drejtësisë, thuhet se Murçaj është arrestuar në 1977-ën dhe dënuar në 78-ën nga Gjykata e Shkodrës me 25 vite burgim për 3 akuza, terror mbetur në tentativë, strehim diversantësh dhe vrasje mbetur në tentativë. Ai ka kryer 14 vite burgim dhe është liruar në vitin 1991. Kontaktuar nga Report TV, zyrtar të Institutit të Ishtën Përdjekurve Politik, than se çdo person i dënuar në komunizëm për terror është përjashtuar nga ligji i dëmshpërblimit pavarësisht se mban statusin i burgosur politik. Ndue Murçaj tregon se nuk ka asnjë të ardhur, edhe pse ka mbushur moshën, nuk ka përfituar as pensionin e pleqërisë. Më mënë pensionin, se kam 6 muaj që i kam dalë në pensionin, se kam morë as i lekë. Që të ardhë, nësë pensionin që më kanë vanë. Pas sinjalizimit nga mediat, shërbimi social në bashkin Lezhë është vënë me njerë në levizje, por pa arritur ende që të gjejë zgjidhje.